إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم Falënderimet janë për Allahun Gjelle Gjelaluhu, Zotin tonë, falënderojmë për ti, ndihmë, falë dhe mbështetje kërkojmë. Ato njëri të cilin e ka drejtuar Zoti, askush nuk mundet ta humbas, ai njëri që ka humbur rrugën dhe vetën e tij, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahu Gjelle Shenuhu një dhe i pashoq, dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit dhe është i dërguari i tij i fundit. Të nderuar besimtar dhe besimtare vëllezër dhe motra, Zoti hyn, Allahu Gjelle Shenuhu thot në Kur'anin famlart atë ditë, nuk do t'i bëj dobi njeriut as pasuria e ti dhe as fëmijët e ti, përveç se ati që i shkon Zotit me zemër të pastër, me zemër të rregullt. Shumë njerëz flasin për fenë, shumë të tjerë mundohen ta shpjegojnë fenë, e ka jo pak njerëz që e ndjekin dhe e praktikojnë fenë, por faktikisht, vëllezër dhe motra, me fjalë të thjeshta pa u zgjatur shumë, çfarë është feja? Feja është besimi pastër në Zot, feja është punë e mirë dhe e dobishme, feja është një zemër e butë dhe është një sjellje e hishme. Çdo gjoje në këtë botë, po ju prish esenca, po ju kalb esenca, asaj fillon dhe i prishet shija, asaj fillon dhe i vjen një erë pahishme, ajo gjë fillon dhe shkatrohet vetë vetiu nga brenda. Por dhe njeriu ka një esencë të tij. Një esencë jashtë zakonisht rëndësishme, esenca njeriut është zemra e ti, po u regulua zemra njeriut, regulohet çdo gjë brenda trupit njeriut, po u prishe ju zemrë, prishe çdo gjë brenda ati trupi. Prandaj, Zoti i gjithësis është ai i vetmi që shikon zemrat e njerëzve, ato që kanë brenda zemrat e njerëzve, sepse ajo është pjesa më e rëndësishme. Profeti a.s. thot, Allahu Gjelleshanu nuk i shikon pamjet tuaja, nuk i shikon dhe pasurit tuaja, por a i shikon zemrat tuaja dhe shikon punët tuaja. Gjithmonë kur mundohi të shpjegon të vetë të voçmërin, profeti Muhammed sallallahu a.s. e mbyllte me këto fjalë, et takua ha huna, et takua ha huna, et takua ha huna. Devoçmëria është këtu, devoçmëria është këtu, devoçmëria është këtu. Por ti kujtuar çdo njeriu se nëse do të jesh i devotshëm, mundet të mashtrosh veten tënde dhe të tjerët me pamjen tënde të jashtme. Por ti se mashtron do të Allahun Gjellëshanu, sepse Zoti e di që devoçmëria është në zemrën në njeriu. Vlezër dhe motra, zemra e ashpër është ajo që e djeg njeriu dhe shkatron nga brenda dalë nga dalë. Zemra e ashpër është ajo që i prish marrëdhëniet familjare dhe e kthen shtëpinë në një burg. Zemra e ashpër është shkaku kryesor që i prish vllazërit, miqësitë dhe shoqërit, por mbi gjitha një zemër e ashpër është shkaku që njeriu të fitojë zemrimin e Allahut Xhellahu, Zoti na ruaj prej zemrimit të tij. Ditën e kiametit,
Thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, zjarri i xhehenemit do të ketë dy sy me të cilat shikon, vesh me të cilat dëgjon dhe gjuhë me të cilën do të flas. E do t'i thotë atë ditë njerëzve teksa i shikon njerëzit nga sipër, mua sot më është ngarkuar të dënoj, të djeg dhe të përvoloj çdo njeri që është i dhunshëm, agresiv në shpirtin dhe në zemrën e tij dhe që është i natçor, çdo njeri që i ka vendosur shok Allahu Gjellëshanu dhe çdo njëri që ka menduar dhe ka tentuar të imitoj krijimin e Zotit. Ndërsa nga ana tjetër, zemra e butë, vlezër dhe motra, është ajo që e rahaton njëriu nga brenda. Ati njëriu që i ka dhënë Zoti një zemër të butë, ajo është i qetë, edhe si kur tjetë duke kaluar furtunat dhe telashet më të mëdha në këtë botë. Zemra e butë është ajo që e kthen shtëpin sa do e varfër qofta jo në një gjennet, kopsht gjennetin në këtë botë, me një zemër të butë, prindrit dhe fëmijët do t'i kalojnë të gjitha telashet e jetës. Zemra e butë është ajo që i ngjit dhe i rikuperon të gjitha marrëdhëniet shoqërore dhe miqësore, sado që të prishen. Nëse zemra është e butë, gjithmonë ka mundësi që të rregullohen këto marrëdhënie, por mbi gjitha mos harroni që një zemër e butë, një zemër e dhëmshur është sebeb që njeriu të fitojë faljen dhe mëshirën e Allahu Gjellëshanuhu. Tregoi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për një tregtar, të cilët shumë njerëz i kishin borx. Kur i nxiti të punëtorët e tij të mbledhin borxhet, ju thoshte këtë gjë: nëse shikoni që borxhliu shtrëngohet, hyn telashe, futet në siklete, faleni, toleroni atë pjesërisht ose plotësisht falni një borxhin, me shpresë se Allahu do na i falin neve borxhet që ja kemi ati. Ditën e llogarisë i tha Zoti këtë njeriu: ti ishe i butë ndaj krijesave të mia, ti patë një zemër të dhëmshur ndaj tyre, edhe unë sot jam i butë ndaj teje, unë do të falë edhe do të mëshiroj. Vlezër dhe motra, sot është kohë e vështirë, është koha që njerëzit flasin ashpër, njerëzit sillen dhunshëm, edhe kur ti pyes është thonë, po nuk fole sot ashpër dhe me forcë të shkelin me këmbë të tjerët, jemi detyruar ta bëjmë diçka të tillë. Njerëzit mund ta thonë këtë gjë, por profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thoshte diçka tjetër. Ai thoshte që shembulli i besimtarit është i shembulli i bletës. Bleta kur han pastër dhe mirë, kur nxjerr pastër dhe mirë, kudo që të ulet e ka për borxh, mos e thyej atë deg dhe mos e prish atë. Ai është, kjo është shembulli i besimtarit, kur flet mirë, kur dëgjon mirë, në çdo ambient ku të shkojë, ai nuk e thyen zemrat, nuk i prish zemrat e njerëzve, dhe prej ati njeriu do të vi vetëm mirë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na tregoi vëllezër dhe motra që ditën më të vështirë që do të kalojnë të gjithë njerëzit, ditën e llogarisë, teksa të gjithë ja kanë frikën zjarrit xhehenemit, do të ketë disa njerëz ndaj të cilëve xhehenemi nuk ka forcë. Profeti alaihi salam thotë: Zoti ja ka bërë haram zjarrit të xhehenemit të djeg ata njerëz që janë të afërt e të afrueshëm, janë të lehtë të butë. Njeriu që është i afërt me të tjerët, me hallet e tyre, me gëzimet e tyre, në komunikim me ta, kur ata i flasin dhe kur ajo flet atyre, është njeriu i lehtë të komunikosh me të. Njeriu i cili është i butë në fjalën e tij, në sjelljen e tij, njeriu i cili është i hijshëm kur kërkon borxhin e tij, kur jep borxh, kur merr borxh, kur kërkon hakun e tij. Njeriu të cilit edhe nëse ti gabon, nuk e ke frikën kush i kërkon falje këtij, se ai është prej njerëzve që thot unë s'ta bëj halal deri në ditën e kiametit. Këta njerëz të cilët i kanë këto cilësi, janë të afërt, të butë, të lehtë në komunikim, të lehtë marrëdhënie, ndaj tyre nuk ka forcë zjarri i xhehenemit. Nuk afrohet ndaj tyre zjarri i xhehenemit, sa atyre ju pa dhënë Zoti gjithësi
si zemra të buta, fjalë të hishme e sjellje të bukura. Ati njeriu që i ka dhënë Zoti zemër të butë, fjalë të ëmbla dhe sjellje të hishme, atë zemër nuk e dënon zjarri i xhehenemit. Zjarri i xhehenemit ka punë me njerëz të tjerë, ata që janë të dhunshëm në zemrat e tyre, agresiv, inaçor. Prandaj i lutem Allahu xhelleshanuhu që Zoti të na jap zemra të buta që e kanë frikë madhështinë e tij dhe që janë të dhëshme ndaj krijesave të tij, të na jap fjalë të hishme të buta dhe sjellje të cilat dëshmojnë për ne për mirë në këtë botë edhe në botën tjetër. Allahumma amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in thumma amma ba'd. Vlezër e motra besimtarë dhe besimtare, nëse doni të dini se cili është njeriu më i mirë në këtë botë dhe cili është njeriu më i rëndësishëm që ka jetuar mbi shpinën e kësaj bote, me siguri që do thoshim të gjithë që ai është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi më i mirë i Zotit, krijesa më e mirë e Zotit, më i miri absolutisht, njeriu i cili është njeriu më VIP, më i rëndësishëm që ka ekzistuar dhe ka jetuar mbi shpinën e kësaj bote. Por dëgjoni çfarë i ka thënë Zoti këtij profeti. Fabima rahmetin min Allahi linte lahum, walau kunte faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik. Me mëshirën që të dha Zoti, ti ishe i butë ndaj shokëve të tuaj, o Muhammed. Po të kishe qenë fjalë vrazhd dhe zemër ngurt, shokët tuaj më të afërt do të iknin prej teje. Kur ti profeti Zotit, njeriu më i mirë, njeriu më i rëndësishëm, po të kishe patur fjalë të ashpëra, po të kishe patur zemër të ngurtësuar, edhe shokët tuaj do të iknin prej teje, edhe s'do të afrohen, s'do të afroheshin ty, edhe pse je njeriu më i rëndësishëm tek Allahu xhelleshan. Çfarë mund themi për veten tona, vëllezër dhe motra? Prandaj këshilla ime, parësisht për veten time, parësisht për hoxhallarët që ftojnë për tek Allahu xhelleshanu, për prindrit të cilët duan të mbajnë afër fëmijët e tyre, për pronarët që duan të mbajnë afër punëtorët e tyre, për mësuesit që duan të ndikojnë tek nxënësit e tyre, mundohuni ta keni zemrën e dhëmshur dhe të butë dhe mundohuni të keni fjalët e ëmbla. Se kur profeti alayhis salam do t'i kishin ikur shokët e tij, nëse do kishte patur një zemër të ashpër dhe fjalë të rënd, atëherë vaj për hallin tonë, gjendja jonë duket ashiqare, sepse ne nuk kemi arritur të zbusim zemrat tona dhe nuk kemi arritur të zbukurojmë fjalët tona. Prandaj i lutem Allahu xhelleshanu edhe një herë që Zoti i gjithësisë të lëshojë rahmet mbi këto zemra, ti zbusi zemrat tona e ti bëj zemra të cilat e kanë frikë madhështinë Allahu xhelleshanu dhe të tregojnë dëmshuri dhe dashuri ndaj krijesave. Të na japë Zoti fjalë të ëmbla, fjalë të buta, të cilat i zbusin zemrat e njerëzve, zemrimet dhe inatet e tyre, e t'na jap Zoti sjellje të hishme, të cilat dëshmojnë për ne që këto janë sjellje besimtarësh, janë sjellje të njerëzve që besojnë Zotin dhe ndjekin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Zoti na ruaj prej atyre zemrave që se kanë frikë Zotin dhe të janë të ashpra ndaj krijesave. Na ruaj Zoti prej atyre fjalëve që janë fjalë të rënda, më të rënda se sa guri, e na ruaj Zoti prej sjelljeve të cilat janë të pahishme, që mund bëhen shkak për njerëzit tjerë të thonë, nëse kjo është sjellje besimtari, unë nuk dua të jem prej këtyre besimtarëve. Zoti na ruaj për të gjitha këtyre. Allahumma amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin wa salli ala Muhammadin fil mala الأعلى إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم نفرنا في تجيذ إن شاء الله وأقم الصلاة.